për çdo palë zgjedhje, erdhin nga Anglia që të votoj. Por për ato të shkurtit, Vlora Pireva e pati të pamundur për shkak të masave anti-Covid. Andaj, votën e parë që e dërgoj me post, kjo e përcolli përmes internetit prej momentit kur e dërzoj zarfin e deri kur mbërriti në Kosovë. Si na kanë doat listat, nesër më në kom votu me njëherë, e kom dërzu votën time me dalë, dhe kam për cilë rrugëtimin e votës time, ka qenë në kofe ndalje të Britanisë, mandej në Gjermani, në Gjermani ka net ma gjatë, edhe mandej stacioni e ashëm që unë e kom pasë mundësime po ka qenë Bulgaria dhe në fund Kosova. E kur vota e 48 vjeqarës që ndroj pak më gjatë në Gjermani, kjo u friksua për diçka. Ato ishte një frikë se mundet mu vonu e mundet mës me mbrin me 12 nëse ndryshon moti për keq, mirë po që e për fat nuk ndodhi ashtu. Kur vullneti sa i shprehur në vot erdhe në ko, gëzimi Pirevës nuk mungoj. Ka që një far shlirimi, një far entuziasmi, një far ashtu një krymje për gjeqësis. Me gjitha të, krejt këtë vëzhgim, kjo thot se bëri për një arsye. Gjitha të masa që KQZ-ja ndërmur për neve, për që vota jonë të arrinë në Kosovë, na futin në një far pasigurie, na edha një far pasigurie që a do të kemi mundësi për një mena, a do të votojmë këtë herë? Në fakt, si kur Vlora votoj edhe burri saj, por këtyre u aprishi qefi në mos përfshirja e dy vajzave në listën e votimeve nga ana e Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve.